Fiturja 3.1 nda i Kastriotit ka rikëthyre që të në kampin Shkodran. Munges asaj në trendeshit e kaluara, dhe ndo një problem tjetëri lindur rrugës, këshin kryua një klim jo shumë entuziaste, me gjatë skuada ja të skuadar e ka dalë të marrë tre pikshin, ma di me ledhë nga sa a kishtë e menduar. Gjithë shka u zilë që në pjesën e parë, dhe për më tepër, loja që zhvilluar në kuqe blut ka qenë shumë e mirë duke këna tifozët, por dhe stafin teknik. Me këtë fitore, vlasni është në në vendin e tre të rënditjes, por drejtu dhe gjithë të tjeret nuk janë të knaqen me këtë vend. Skuatët është ndërtuar për të pretenduar titullin kampion dhe për këtë arsye i duhet të marrë dhe shumë fitore të tjera për të kaluar tashme edhe kuksin e tiranin. Për të apër këtë gjë, në rralë të parë duhet siguruar vërdimësia e rezultate pozitive e për këtë arsye ekipi Shkodrane ka për dhe tyrë të mund dhe dhe e dhe lachen në ndeshën e rralës. Për fatë të mirë, edhe kjo sfit do të luar në shkodër, pikish në bremin e sështunës në orë 19.25 në stadium i Loro Burici. Skuadat me duket me e qithë edhe nga, nga nga psikologike dhe si redhoj do të futin në fush me objektivin e qartë për të fituar ndeshqen kuptohet që nuk do tjetë as pak e ledhë, sepse laqë i jave të fundit, po të regon se kanë ndryshuar të rësish nga i filimit kampinatit, por nëse vlasnia bën lojnë e saj ashtu si shduhet, mund të fitojnë da i shdo kundërshtari. Diferenca aktuale me kërë në rënditje është e male, dhe për këtë arsye, duhe në rekuperuar sa më shumë pikë, sepse objektivi ku që bluhe si vjetë, është fitimi titullit kampion.